Jemi rikthyer në pjesën e fundit të programit. Kurioziteti është gjithmonë shumë i madh dhe klikimet edhe në YouTube shkojnë shumë kur vjen puna për të marrë vesh diçka më shumë në lidhje me parashikimin e yjeve. Ne, për të diskutuar pikërisht për këtë temë dhe për të ditur se si do të jetë muaj për të gjithë ne në një farë mënyre, kemi ftuar si çdo muaj, po thuaj si çdo muaj, Meri Gjini, mirëmëngjes dhe shpërnderit se Mirëmëngjes, uratova, unë po ju shijoj të dyve, po shijoja dhe muzikën që më latë për gjysëm. E la për gjysëm se koha nuk na mjafton asnjëherë kur vjen puna. Po shijoja, isha kështu ratuar, dëstuar. Muzika dhe rikthehemi pas pak. Tek të 12 qenjat. Lere të marroj të shkoj të pi kafen. Gjithmonë kurioziteti është shumë i madh. Në fakt, duke bërë një përmbledhje të muajit, do të jetë një muaj pozitiv? Është ndarë një gjysë. Është pozitiv me Covid-19, kjo po duket ndeshëm, po. Po se lidh me Covid, se Covid do bëj ciklin e vetë, do kemi kohë 3 vjetresh të flasim për atë pjesë, por të shohim afat shkurtër. Në fakt kemi dy hyrje të rëndësishme, Marsi kaloi në familjen e vet në datën 29 të qershorit të Dashi, gjë që do të thotë dëshira për të ndryshuar gjëra dhe për të bërë gjëra të cilat na japin stabilitet dhe qetësi, është shumë e madhe pavarësisht se kë më duket sikur do t'i kemi pak të lidhura. Pra, është një pasiguria e të nesërmes na imponon veprimtari për të pasur sigurin, ndërsa hapësira dhe koha nuk na lë shumë hapësirë për të ndryshuar diçka të madhe, megjithatë për të zgjuarit që din të vendosin prioritetet dhe din të shfrytëzojnë momentin, apo din të gjejnë se çfarë është ajo që është e mundur për kohën, për momentin që mund të prodhoj, e jam e sigurt që do t'i marrim maksimumin. Ndërsa lëvizja tjetër, që kjo është pozitive në një formë pak ndryshe. Saturni u kthye te bricjapët, gjë që do të na japi atë stabilitetin e njoftur. E kemi pasur 3 vjet, u ambientuam me atë Saturn te bricjapët nga 2017 deri në 22 të marsit të 2019, sepse çfarë ka ndodhur nga marsi dhe kthej me Saturnin tek ujorët, e morëm një shije dhe s'na pëlqeu as pak. Kështu që do kthehemi pak në tokë të njoftur, do më kthehemi pak në një hapësirë të njoftur, dhe gjë që do të na bëj pak të na japi kohë, atë pauzën për të qetësuar. Megjithatë, një formë stabiliteti, pavarësisht se i qëndrueshëm me ritëm të ngadaltë në rezultat, jo në këmbët tona, pra jo në vrapin që do duam, jo në energjinë tonë, por në rezultatin konkret, por nuk e dija keme se s'po e sjell dot në mendje tani se sa kohë kam që vi tek ju, por di që 3 vjeçarin e fundit e them shpesh, e thosha shpesh këtë pjesën që kontrolloni fizikun, më mësojeni, bëjeni kulturë, një herë në vit për moshat në 40, 2 herë në vit për moshat mbi 45, që të jemi ta mirëmbajmë trupin ton, pra të mos t'i lëm të zgjidhim hallin, por t'i paraprim që të mos krijohet halli. Ky Saturn në fakt do të na ndihmojë shumë. Nga pardje, nga data 1 rreth orës 11 të paradites deri në datën 2 të dhjetorit, na jep mundësinë për ta bërë solid, për të konsoliduar me fizikun. Nuk ka lidhje me koronën tani për tani. Në çfarë forme? E mbrojmë, e sigurojmë, e forcojmë me qëllim që kur 3 vjeçarin që vinë, kur do të jemi gjithkohës me diskutime të çuditshme, të jemi të siguruar që trupi i shëndetshëm nuk ka për të pësuar asnjë gjë. Kështu që për këtë arsye ti paraprim. Ky është vëzhgimi i gjerë për të gjithë shenjat. Normal që është, disi është çështja që e zgjata këtë pjesë në këto momente që flasim, dhe kemi filluar që në datën 21 të qershorit, do të vazhdojmë deri në 9 të gushtit, ne kemi një grumbullim planetesh, apo në ndikim të drejt për drejt të një boshti të caktuar, është Gaforia dhe bricjapët, të cilët pavarësisht se Gaforia ka kohë, bricjapët jo, janë protagonist. Dhe është një piramidë që si e shpërndar, që detyrimisht e gjitha ndikon pothuajse te të gjitha shenjat. Dhe prandaj është e rëndësishme dhe do t'i mësojmë më shumë pjesës së përgjithshme, sepse duam s'duam, duket sikur jemi kthyer në një lagje të vogël, pra duket sikur të gjithë ndikohemi po nga të njëjtat gjëra dhe të gjithë do të duhet të jemi të kujdesshëm po ndaj për të njëjtat gjëra. Ndërkohë, ajo që na shpërblen është Venusi, i cili erotizmi, jeta personale, jeta sociale do të fillojë të ndryshojë mbas datës 12, pra do të jemi më social, do të jemi më ose nuk do i llogarisim më rregullat e distancimit social, por gjithashtu edhe lëvizjet apo komunikimi apo mirë kuptimi në fakt që ka qenë nga problemet e kohës. Duke qenë që Mërkuri kthehet në të drejtë po te Gaforia, në hyrje me diellin, do të mund të kuptojmë drejt, do të mund të çojmë gjëra deri në fund, do të duhet që
t'i gëzojmë dhe fakti që planet tona nuk anullohen gjatë rrugës, sepse ngelëm kemi realisht që në datën 12 të janarit të 2020 dhe deri në datën 12 korrik të 2020 që planet tona marzallase shkojnë ashtu si nisin. Pra, nuk po se nuk bidise. Memet në për Instagrame për këtë çështje. Do të kthehemi te 12 shenjat? Te 12 shenjat. Konkretisht për shenjën e dashit, duke qenë që kanë marsin me vete në ngjyrë disforike në fazën e parë deri nga data 12, do të duhet të jenë të kujdesshëm në raportet e tyre familjare dhe personale. Këtu është edhe vëmendja, por njëkohësisht edhe në menaxhimin e drejtë të energjisë, sepse ajo çfarë do të njejnë është energji e madhe, ndërsa mundësia për ta kanalizuar siç duhet këtë energji do të jetë shumë e vogël. Të përqendrohen e para tek kujdesi i njerëzve që rrethojnë në muret e shtëpisë, e dyta në jetën e tyre personale dhe e treta të kanalizojnë energjinë për çështje çfarë munden me pjesën e profesionit, me pjesën e ekonomisë. I kanë të gjitha mundësitë, por të gjitha absolutisht që të mund t'i marrin më të mirën, mos të ngecin tek sot për sot, e kam llafin nga sot deri në 12. Ta shohin pak më gjerë, të shkojnë drejt fundit të muajit ose pse jo dhe për të hedhur hapat e para për shtatorin, i cili që në datën 4 pastaj do t'u japi mundësi për rritje të produktivitetit dhe për të realizuar qëllimin e mirë të 2020-s, që kur e thash në fillim në fillim të vitit, ishte nga shenjat që në një formë apo në një formë tjetër kanë ngritje të statusit të strukturës së profesionale, ekonomike dhe të karrierës së tyre. Kështu që po u treguan pak elokuent me kohën, do të përfitojnë shumë në brendësi qoftë të muajit, qoftë edhe të periudhës. Ndërsa për sa i përket demave, ndoshta janë këtë muaj, Venusit e binjakët i bën që emocionalisht, apo nga mënyrë se si ndihen, po jo në jetën personale, emocionalisht në kuptimin e humorit, të optimizmit, të pozitivitetit, duket si ku ndryshojnë gjërat, pra, largohen nga valët negative, largohen nga pasigurit, dhe i futen një rrugtimi, më falni, i futen një rrugtimi për të shtuar bashkëpunëtorët e tyre, për të shtuar njerëzit me të cilën do të punojnë, për të rritur, ti e dem duket? Për të rritur pjesën e bazës prodhuese. Do të kenë lidhje dhe miqësira të mira, të cilat do t'i shohin në perspektivë për çështje profesionale. Humori është i tillë që dhe sikur të keni problematika të vogla me shëndetin apo frikra të vogla, do t'i kapërceni pas edhe një lloj problemi dhe kjo është absolutisht e sigurt. Ndërkohë që me pjesën e dashurisë do t'i riktheheni bukur me hënën e re tek aforja në datën 20. Pra, edhe dashuria do t'ju japi buzëqeshje të plot, po dhe afat gjatë, duke nisur nga data 20 e korrikut. Vim të binjakët të cilët të pak të ngushtuar apo pak kurnac në mënyrën se si do t'i shpenzojnë apo do t'i menaxhojnë lekët e tyre, kjo për shkak të pasigurisë së kohës dhe mirë bëjnë se këshilla që thash muajin e kaluar ishte pikërisht të jemi pak kurnac me qëllim që t'i paraprim çfarëdo lloj ndryshimi në politikat e ekonomisë në plan afatgjat apo në plan më të gjerë do të thosha për te binjakëve. Kjo është si ndjesi që edhe sido që të shpremun, ata do ta tregojnë në lëvizjet e tyre. Jeta sociale për ta përmirësohet shumë, por edhe mënyra se si ndjen në raport me gjërat që kanë ngelur përgjysëm. Sa kthimi i Saturnit tek Bricjapët në një pjesë të rëndësishme të hartës së tyre, edhe pse jam e sigurt që pjesa më e madhe e binjakëve çfarë problemesh ka pasur në 3 vjeçarin e fundit i ka vendosur në vit të drejtë apo i ka mbyllur në 22 të marsit. Mund të ketë ngelur ndonjë më pak i guximshmi apo më pak iniciativa që mund të ketë gjëra të mbartura akoma, të papërfunduara nga ajo periudhë dhe nuk është se kanë qenë të thjeshta si problematika. Ajo që është e sigurt që ky Saturn u jep mundësinë për të mbyllur çfarëdo lloj gjëje që kanë të mbartur. Nga data 1 e korrikut dhe deri në fund të vitit, pothuajse deri në 2 të dhjetorit, i kanë mbyllur, po flas për çështje ligjore, shëndeti, fiziku, çështje të ndryshme apo të mëdha të rëndësishme. Ndërsa për çështjet e vogla, jam e sigurt që në pjesën e dytë të hartës së tyre, në datën 20 do të kenë kështu orientime të reja apo një këndvështrim të ri të gjërave praktike dhe profesionale, që edhe kjo është një temë që do të diskutohet fuqishëm për binjakët nga shtatori, për të shtuar apo për të lindur degëzime të reja mbi atë çfarë prodhojnë. Vim te gaforjet, të cilët janë në ditët e parë apo në pjesën e parë, e keni nisur që në datën 29 në fakt që janë pak arrogant ose pak me nerva apo pak disforik në mënyrën se si ndjen në raport me gjërat e veta, dhe kjo i bën që të kenë pak tonacione të larta apo toleranca ndaj njerëzve që kanë
në rreth e qark tjetë e vogël. Ndoshta do të kenë një tendencë për të zonë me shefat e tyre, apo me prorët e tyre, apo me varësit e tyre, pra ka një tendencë për tonacione të larta me apo pa arsye, gjë që do t'i bëj që të prishive humorin vetë atyre, pra më shumë do mërziten ata se sa njerëzit rreth e qark. Por kjo është për shkak edhe të eklipsit që kemi përballë Gafores në datën 5 të Briciapët, që ku ndodhet edhe Saturn edhe Pluton, kështu që do të duhet shumë pak të kontrollojnë tonacionet e tyre. Gaforia ka diçka shumë të rëndësishme pozitive në lidhje me atë çfarë presin nga vetja, çfarëdo që të jetë ajo që është e rëndësishme rreth datës 20. Kanë vendime që do të jenë të rëndësishme afatgjatë në jetën e tyre. Pra nuk është vendim sot për sot, është vendim që mund ta nisin nga data 20 deri në 29 të muajit, por do të ketë efekte shumë gjatë për mirë, gjithmonë flas për mirë, dhe kur i mëshoj apo përsëris janë të sigurt që janë gjërat për mirë, se dua të mbajnë mend vetëm të mirën. Vim tek luanët, e cilët për sa i përket energjisë, Marsi tek Dashi ja ushton dhe atyre si çdo shenjë të zjarrit ushton energjinë, kështu që do të ishte mirë të pak not, pak palestër, pak se sa të merren, se çfarë mendon tjetri, se të kuptojnë se çfarë ka mbrapa skenash, se të kuptojnë të vënë në diskutim apo në dyshim çdo njeri që rrethon në ambientet e tyre profesionale apo sociale, do të ishte mirë që atë lloj energjie ta kanalizonin në shërbim të vetvetes, duke u marrë që nga ushqimi, që nga trupi, po edhe njëkohësisht për të shkarkuar energjitë e tepërta, që do janë shumë të tepërta në fakt në këtë periudhë të verës, sepse vera u shkon shumë. Dielli u shkon shumë, dhe pse është muaj i Gafores, ata do të ndjejnë sikur është muaji i tyre, siç e ka Luani, që duan hapësirën pak më të gjerë, pak më të madh. Kështu që të duhet të japin drejtimin e duhur, se ndryshe mund të krijojnë situata të tilla që mbrapa skenat pastaj të mos mungojnë drejt fundit të muajit. Megjithatë, dy janë çështjet që nxori Saturnit e Briciapit. E para ishte organizimi apo degëzimi i punës që pjesa më e madhe e kanë bërë, por thjesht do filloj që t'u japi produktin që ata presin, ndërsa pjesa tjetër ka qenë fiziku i tyre që dha atë në një formë apo në një formë tjetër, të paktën deri të lindurit në 25 ditëshin e parë të çdo shenje kanë arritur t'i kenë vendosur. Të lindurit në 5 ditëshin e fundit të çdo shenje do të kenë pak disfori apo pak ankth apo pasiguri. Dhe po flas për të lindurit diku nga data 14-15 deri në datën 22, po të çdo muaj, por që luanët do ta ndjejnë pak më shumë. Vim te virgjëreshat, të cilët janë të privilegjuarit e muajit korrik, dhe si ata që kanë diellin aty, si ata që kanë ascendenten, po dhe si ata që kanë lindur nga virgjëresha me Marsën në shenjë zjarri, që do të thotët me pjesën profesionale apo me vendimet apo drejtimet që do t'i japin profesionit, apo orientimit që t'i bëjnë vetes apo grupimit të tyre, grupimit që i përkasin nga data 12 deri në datën 15, do t'i japi rezultate shumë pozitive, gjë që do t'i bëjë që të ndihen edhe shumë rahat në pjesën tjetër të verës, të paktën derisa të vijë ajo data 9 e gushtit, ku do të jetë natyra pastaj që do të na ngrici pak, por për pjesën e punës do të jenë shumë mirë. Kështu që futen te privilegjuarit, të privilegjuarit e periudhës së të verës, si nga produktiviteti, si nga puna, por edhe në raport me se sa rehat do ndihen me veten, se kanë qenë me ndjesira faj, kanë qenë me ndjesira bëj mirë, marr vendimin e duhur, s'marr vendimin e duhur, dhe kanë qenë me dilema shumë të forta gjatë gjithë qershorit. Me fizikun çështjet i kanë mirë në fakt, pothuajse deri në 2 të dhjetorit, ku do të duhet të riorganizohen përsëri. Vim tek peshorja, të cilët disforik në fakt edhe peshorja për sa i përket fillim fazës së parë, deri nga data 12, eklipsi ndikon shumë te pjesa e gjykimit të vetvetes, por lufta do t'i kenë më shumë me veten se sa me të tjerët. Ndërkohë që Venusi është në hyrje të drejtë, kanë përballë Marsin, gjë që do të bëjë që shpesh, duke qenë që të gjithë ne kemi të vështirë të tregojmë gishtin nga vetja, shpesh do ta gjejmë peshorën që të tregojë gishtin se kush ja ka fajin për pjesën e ekonomisë, po edhe për pjesën e gjërave të tjera praktike të tyre. Çështje të pronës në fakt mund të... E çuditshme, s'gjan fare me peshoren kjo gjë. Cila nuk ngjan. Kjo që tregon gishtin tek të tjerët. A thua? Është ngacmim po vazhdoj. Peshorja merr vëmendjen biri, kudo që të jetë dhe sido që të jetë, dhe peshorja kalon, pavarësisht se janë shumë të bukur dhe janë realisht të bukur në pamje, e her pas here kalojnë në këto ekstremet e luhatjeve të humorit, ai sa të butë diplomatik duken, po kanë momente që marrin një formë si diktatoriale, në thonjza pa u dëgjuar keq, dhe jo, i kam shumë xhanze, kam gjithandej edhe në shpintime, por në periudhat kur ndihen disforik me veten, jam e sigurt që asnjëherë nuk pranojnë fajin vet. Dikush tjetër, edhe pse brenda vetes
do të luftojnë shumë që e din që diçka nuk shkon me mënyrën se si e kanë trajtuar dhe se si e kanë zhvilluar hapat e tyre profesionale, por në këtë 12 ditë edhe të duan e kanë të pamundur të mos jenë pak shumë me gishtin përballë tjetrit. Deri nga data 12, se në 15 me 20 kemi një hënë të re, kështu që kemi ripozicionime, do të kenë lajme të mira me pronat, do të kenë lajme të mira për perspektivën dhe të mos haroj të them pozitive në periudhës që në datën 2 të dhjetorit dhe për një 3 vjetresht do filloj një periudhë shumë e mirë për peshoren, kështu që le të më shajnë tani se do më duan shumë nga 2 dhjetorit pastaj. Vim të kakrepat të cilët edhe ata me çështje të rëndësishme zyrtare kanë për ta mbushur muajin dhe ajo që do t'i gëzojnë në fakt është marrja një shkresë apo një dokumenti apo një diçkaje që ka të bëjë ose me punën ose me pronat ose me shtetin me dokumentat e tyre. Kështu që mbas mbylljes ose mbas marrjes së kësaj çështje, për të cilën ndoshta kanë muaj, kanë qenë në fillim të marsit që po merren, janë të lirë të pushojnë dhe janë ata që do t'i gëzojnë pushimeve që kanë planifikuar nga mesi korrikut deri në mes të gushtit, më shumë nga të gjithë. Të mos ta teprojnë në fakt me argjimet, të jenë pak të kujdesshëm, sepse do të duhet një sasi e konsiderueshme lekësh për çështja apo planet e tyre në shtator, kështu që ta shtrëngojnë pak dorën, po shumë pak, thjesht të bëjnë pak më ekonomik në shpenzimet e tyre, dhe pse kot e them se e di që do duan që ta shijojnë maksimalisht dhe të tregojnë edhe se sa mirë janë kudo që të ndodhen. Ta shijojnë verën akrepat. Vim tek shigjetarët e cilët e kanë me grindje ashtu sikurse shenjat e zjarrit me shumë energji, që do të duhet ta menaxhojnë dhe ta kanalizojnë energjinë e tyre, po mbas datës 12 në sportet që ata i dëshirojnë shumë, për atë pjesë të shigjetarëve që i dëshirojnë shumë, sepse dhe atje kemi disa duan shumë libra, disa janë dembel nuk ndryshojnë fare, disa duan sportet ekstreme, pra jashtë e vështirë ti kanalizosh apo ti futesh të gjithë në një katër. Është e pamundur, janë 10 ditë të ndryshme dhe janë 2 shigjetar bashkë shumë e vështirë që ti përkufizosh, sepse janë shumë janë unik apo janë individual në mënyrën se si funksionojnë. Megjithatë, ata që u pëlqejnë sportet nuk ka periudhë më të mirë se sa 12-13 e korrikut deri në fundin e verës, kështu që do ta kanalizojnë aty. Në pjesën e parë, jo me grush dashurisë, boll, kanë her pas here gjatë këtij viti në periudha të caktuara dhe kanë nisur që në shtator vjet, që duket sikur sa herë ndihen të sfrustruar, godasin dashurinë ose i shkarkojnë energjitë negative të dashuria. Nuk është koha për të goditur dashurinë, sepse Venusin përballë nuk i tolerojnë më, kështu që do të bie në mure, gjë që s'do të pëlqejë as pak. Nëse shmangin këtë gjë nga data 4, domethënë nesër, deri në datën 6 për të hënën, jam e sigurt që muaji do të rrjedhi me diskutime shumë të vlerësuara prej tyre, apo këta do të ndihen të vlerësuar prej të tjerëve në vazhdimsi, duke nisur që nga e hëna në drek, që do të thotë do të jenë shumë të mirë, shumë produktiv jashtë shtëpie, do të duhet, nëse janë të kujdesshëm, të jenë shumë mirë me dashurinë në shtëpi. Nëse nuk janë, i bie që të jenë 2 ekstreme, jashtë lumtur brenda shtëpisë me nerva. Bricjapi. Vim të bricjapët, të cilët impenjime që i përkasin profesionit dhe familjes, është ajo që do të ngjyrosi gjatë gjithë periudhës së korrikut, por sidomos periudhën e parë deri në datën 12. Eklipsi hënës në datën 5 ndodh po tek ata dhe ndodh në 10 ditën e parë, gjë që do të është këtë pjesën e 10 ditësit e përcaktova, sepse nuk do të jetë në hyrje me Saturnin, Plutonin në të kundërt që janë aty, që mund të kishin kështu gjëra të vështira. Kështu që sado që dëgjohet sikur do të ndikojë shumë do të na sjellë gjëra të vështira, jo, në fakt është thjesht çështje humori. Pra kemi një klimë jo shumë pozitive, kemi një atmosferë e cila shkakton pasiguri dhe ndoshta ankth dhe frikra, dhe ky eklips ndoshta përforcon pak të ndjesi, por diçka konkrete, të konkretizuar negative nuk është se do sjellin me përjashtim të tendencës, sikur nuk tolerojnë më ngarkesa brenda shtëpisë, por nuk duan do t'i tolerojnë, do t'i mbajnë dhe do t'i zgjidhin. Kështu që koca të bëjnë shere, koca të bëjnë debate, se po ata do të merren me zgjidhjet e këtyre problemeve që në datën 6. Ndërsa për sa i përket çështjeve të punës, Saturni u shkon, ata që nuk kanë marrë ndonjë ngritje në statusin e tyre profesional për 3 vjeçarin që kaloi, përsa ko Saturni ishte aty, do t'u jepet mundësia ta marrin atë benefit. Pra, kur të largohet Saturni përfundimisht nga bricjapi, nuk do ketë bricjap që të mos jetë ndjerë në një status pak më mirë, pak më të sigurt profesionalisht. Që e kanë me dopsi të madhe profesionin. Dhe u shkon shumë edhe
rolin e shefit, rolin e biznesmenit, rolin e kreut e kryen shumë mirë. E kanë, ja u jap kështu me gjithë shpirt se unë se dua hiç, kështu që ja u kam dhënë me dëshirë. Kalojmë tek ujorët. Ti vetë çfarë shenje je, shigjetar? Mos e pyet, jam peshk me ascendente peshk, me hënën tek peshk, kështu që mos e pyet. S'merrem vesh me asnjë gjë. Jemi tek ujori. Kalojmë tek ujorët, të cilët për sa i përket periudhës, në fakt, largimi i Saturnit do t'i lehtësoj pak nga ankthi i periudhës. Saturni tek ujorët morëm një shije të vogël, por që të ndikojë drejt për drejt tek ankthi i ekonomisë dhe i përshtatshmërisë dhe adoptimit të punës. Kështu që do të duhet këtë sa muaj janë, 5 muaj që janë derisa të vi Saturni përsëri tek ujorët, do të duhet ta shfrytëzojnë për të përshtatur dhe adoptuar punën, pra ta sjellin në kohën që duhet, ta sjellin në ngjyrat që jemi. Pra, u jepet mundësia dhe është fat i madh në fakt se vin, na lë një shije, na jep një ide se si duhet të zhvillohemi, kthehet mbrapsht, na jep kohën se si do të evoluojmë për të siguruar për 3 vjeçaren që vijnë. Kështu që profesionalisht ujorët e kanë raportet shumë të mira me teknologjinë kur duan, do të duhet ta adoptojnë formën e punës me kohën, me teknologjinë. Dhe të jenë të sigurt që do të jenë jashtëzakonisht shumë mirë ata që e praktikojnë dhe e kanë, apo ata që e fusin si në plan profesional këtë pjesë, ndërsa përsa i përket afatshkurtë ka qenë problemi i ekonomisë i cili do të vazhdojë deri nga data 10 se mbas datës 10 fillon të ndryshojë. Edhe pse çështja është pasiguria ekonomike ose ankthi prakticitetit të tyre, apo dhe i fizikut, por jo për veten, për njerëzit që duan, duket sikur pak kënaqësit do t'i emërtojnë në jetën e tyre personale. Pra do t'rregojnë Krishtin që partneri i tyre ose gjysma e tyre e dytë nuk plotson ato ose nuk ka qenë siç duhet apo nuk ka realizuar asnjë lloj pritshmërie që ata kanë pasur në lidhje me raportet personale. Pra kjo grindje do karakterizoj, edhe pse lumsi ata që kanë mundësi të lëvizin nga ujorët, që duhet të jenë të pakët në vendin tonë me këtë mbyllje që na kanë bërë, por deri nga data 12 ata që do të lëvizin do ta shijojnë maksimalisht gjithë korrikun, ndërsa ata që nuk do të lëvizin mbas datës 12, kështu që do të kenë mundësi ta bëjnë kompensimin e muajit. Qeshin o qajnë gjithmonë në fund, se jemi në minutat e fundit, kështu që do të shojmë... Si do të kesh muaj, në trego pak? Çështja që duhet menaxhuar mirë për peshqit është, e para është xhepi tyre, ekonomia e tyre, i lehtëson ky Saturni ndihmon. Mund ta bësh, duhet ta menaxhoj unë, meqense je peshqit. Nuk i menaxhoj dot, nuk kam lidhje fare me atë pjesë, po Këshillat. Këshillat për vete. E di çfarë mësuesi jam nga ata që shumë këshilla ja, po asnjë zbatova për veten time. Bëj si dhe mund, po mos bëj si bëj unë. Fiks, po sa herë kritikoj veten për këtë gjë që dhe i shkruaj vetes, si vendos te frigoriferi, marzalla. Bëj sikur shikoj, bëj sikur kur kaloj aty e kthej kokën. Evitoj, nuk e shoh. Gjithsesi, çështja që është realisht, unë edhe të gjithë të tjerët që përkasin shenjës së peshkut do të duhet të menaxhojmë. Na stresovi pak Saturni tek ujorët, kështu që na dha një shije se si do të duhet funksionojmë këtë 5 muaj me menaxhimin e lekut. Do të duhet të kursejmë për pjesën derisa ta ambientohemi me kohën tjetër, derisa ta ambientohemi për fazën për 6 mujorin nga 2 dhjetori dhe në vazhdimsi. Çështja tjetër edhe pjesa e fizikut, edhe pse si demat, si bricjapët, si peshqit do të kenë problematika shumë të vogla që zgjidhen kollaj tani, por peshqit duhet ta sigurojnë mirë se kanë kaluar një testim të goxha të fortë, do të thosha, për sa i përket fizikut këtë 3 vjeçar gjatë gjithë 3 vjeçarit, dhe një pjesë e mirë, jo lehtësisht e kaloi testimin, kështu që do të duhet ta sigurojë shëndetin për 3 vjeçarin që vijnë, për të shmangur çfarëdo lloj brishtësie. Kjo për sa i përket këshillave për peshqit, ndërsa për sa i përket gjërave të mira, sigurt është jeta sociale është shumë e mirë, pjesa e kohës do ketë me çfarë të mbushet, dhe po spati kohë të mendohet peshku është i lumtur, e gjen formën të buzëqesh. Po pati kohë të mendoj, do i gjej me patjetër mendimin që do i shkaktoj. Edhe buzëqeshje, edhe lot. Kështu që kote thash. Mërzitje. Nuk i duam lotët. Këto ishin parashikimet sipas shenjave se si do ta keni muajin të dashurmiq, besoj se keni ndjekur me shumë dëshirë dhe kërshëri këtë pjesës dhe e dim që është nga pjesët më të klikuara në internet, sepse njerëzit të fundja janë kurioze, kanë qejf ta dinë se si do ta kenë ditën dhe sidomos muajin. Njerëzit kanë nevojë për pozitivitet. Kanë nevojë për diçka qoftë edhe për qejf e dëgjojnë. Pra, e dëgjojnë thjesht për atë kënaqësinë e momentit.
Kështu që të kem mundësi që të transmetoj shumë kështu gjithë diellin e mundshëm, si njerëzve si ju, do e bëja me dëshirë më të madhe. Kështu që shumë diell gjatë korrikut për të dy ju dhe për të gjithë ata që na dëgjojnë. Ne të falenderojmë shumë. Ky është parashikimi i fundit për këtë sezon televiziv, sepse ne në gusht nuk do të jemi në transmetim, po Meri duhet të më premtosh që do vish dhe një herë kësaj here për një intervistë vetëm për ty dedikuar Merit edhe jo ndoshta shenjave të horoskopit. Ke që do. Nuk ke që do, që është më një pjesa e bëjmë gushtin, planifikojmë statorin. Faleminderit shumë që ishe me ne, shumë pozitive. Dua do ta kthej te kafshët, kështu që. Edhe ashtu është bukur. Edhe më mërzita erë në fundit. Për sa? Për gocën. Për gocën e vogël, për maçin. Maçin. Nga TV Ora. Nga Vlora. Mire, ti ke mirë marrëdhëniet me vlonjatët, ë? Jo, unë jam nga Vlora vetë. Po kur më thon maçi, më duket sikur ma nënvlerësojnë gocën, më dhe nuk e dua fjalën maçi. Gocën e bukur e përshëndesim se e dim që na ndjek çdo herë që je këtu. Le të betojmë, ti nuk e beson, por janë që të tre, i kam lënë edhe televizorin hapur dhe dëgjojnë zërin. Dhe është edhe një qenë që kam adoptuar, biles më ka dërguar fotografi nga vendi ku e çova, që ishte në Shkodër, e kam mbajtur vetëm 4 ditë. Dhe kishte dalë përpara televizorit edhe dëgjonte kështu. Dhe nuk më lejohet prej kohës, po i kam dhe foto që është kështu, duke dëgjuar nga televizori. Po ja, pra këto diskutime duam të bëjmë ndoshta në një moment të ardhshëm deri në fund të korrikut. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderoj shumë. Gjithmonë shumë kënaqësi të të kem në studio. Gjithashtu Biri.